Mos më puth se ka make-up, Arjola dhe Iliri ironizojnë Einxhel dhe Dagz. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Teksa po qëndroni në obor, grupi Ilirit ka komentuar mbas ditën e djeshme marrëdhënien e Einxhel me DJ Dagz duke imituar dhe ironizuar ata të dy. Monika tha se moderatorja nuk do që Dagz ta puth dhe justifikohet se ka vendosur produktet e kujdesit të lëkurës. Aktori u tregoi banorëve një rrëfim që Einxhel i kishte bërë një natë më parë. Donte të vinte të më puthte, unë isha me krem. Të nesër më tha se filloi të më puthte, unë kisha lyer fytyrën me ton. I thash, "Fillove prap me këto?" Nga ana tjetër, Arjola përmendi fjalë të tjera të Einxhel, mos më puthni kur i kam flokët e rregulluara dhe kur jam me make-up. Sipas Ilirit, Dagz është shumë i përfshirë, ndërsa moderatorja nga ana tjetër tregohet shumë e ftohtë. Ai çohet dhe imiton atë bashkë me Arjolën, duke shkaktuar të qeshura tek të tjerët. Bëni do thotë se ndoshta Einxhel nuk do të përfshihet shumë, ndërkohë që Monika shprehet se por e në dashuri nuk i mendon të tjerat. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.pl, faqja njoftimeve më e madhe në rajon.